Një sistemi kompanive për një periudhë të gjatë kanë tërhequr para në bazë të kthimit të TVSH-s me fatura fiktive, me çka kanë dëmtuar buxhetin e shtetit për milione euro, kështu ka deklaruar sot deputeti i VMRO DPMN-s Bojan Stojanovski, i cili në konferencë për mediat ka shtuar se në rjetin e këtyre kompanive shpesh herë kanë ndryshuar personat përgjegjës dhe pronarët. Ai ka theksuar se në të shumtën e rasteve bëhet fjalë për personat që vijnë nga vendet fqinje dhe të cilët janë të vështirë për t'u gjetur. Në rrjetin e kompanive që nxirrnin miliona, shpesh herë ndryshonin personat përgjegjës dhe pronarët. Në një numër të madh të rasteve bëhet fjalë për persona që vijnë nga vendet fqinje dhe të cilët janë të vështirë për t'u gjetur. Buxheti është dëmtuar dhe shteti vështirë se do t'i rekuperoj milionat e paguara pa ndjekje penale, sepse kompanitë përmes të cilave janë shtypur faturat fiktive dhe janë dërguar para, nuk kanë prona që përmes tyre të merret borxhi. Si pas Stojanovskit nga VMRO DPMN, sistemi i mekanizmit të kontrolit në institucione është jo funksional, a i thosë se institucionet shtetërore për kontrole nuk kanë ndërmarrë masa parandaluese. Është gjithashtu simptomatike që deri më tani nuk janë ndërmarrë veprime për të parandaluar raste të tilla dhe për të reduktuar në minimum kushtet për veprime të tilla kriminale dhe jo tani kur miliona janë derdhur tashmë në bazë të kthimit të tatimit nga buxheti me kontrole të tregohet forcë se institucionet po punojnë për të shtypur rrjetet kriminale. Sipas deputetit të VMRO-DPMN-s, udhëheqësit e DAP-it ose kanë heshtur ose tërësisht e kanë devalvuar sistemin.